Deputeti pavarur Haki Abazi ka thënë se Kurti përmes zgjedhjeve lokale në Veri ka tentuar të blejë kohë për të mos e implementuar marrëveshjen e Ohrit. Në një intervistë Abazi ka thënë se nëse Kurti do të kishte qasje refuzuese në Bruksel dhe Ohër, atëherë përgjegjës do mbaj ai dhe grupi negociator. Por Abazi thotë se së paku Kosova do të kishte sinqeritet në raportet me bashkësinë ndërkombëtare. Po të sillen me refuzim në Bruksel dhe Ohër, së paku përgjegjësia do të binte direkt me grupin negociator, por do të kishte një sinqeritet mes Kosovës dhe bashkësisë ndërkombëtare. Duke mos dalur kundër asociacionit dhe pikës 7, ka tentuar që të blejë kohë për mos implementim të marrëveshjes, ka thënë Abazi.